Poezinë në tinguit e melodisë, kështu i priti spektatorët teatri Mingjeni në shfaqjen Mall për Vendlindjen, një teatr poetik me regji nga Justina Aliaj, që nga Mesjeta e deri në ditët tona, poezia shqipe erdhi e gjallë përmes interpretimeve brillante të aktorëve profesionistë shkodran. Jam shumë e kënaqur me gjithçka që ka ndodhur. Jam e surprizuar me pjesëmarrjen e publikut, sepse gjithmonë kemi një lloj rezerve të për poezinë. Jo. Shkodra e don poezinë. Sonte ka thënë më së miri. Ka pas një reagim shumë të këndshëm. Ne për fatin ton na buroi rrjedhshëm gjithçka që bëm. Pjese teatrit poetik ishte edhe kori polifonik Prenk Jakova, që në ndrejtimin e maestro Gjon Shlakut i dha muzikalitet të veçantë mbrëmjes. Ishte një spektakli veçantë që të jep të lenë bëresër, për të të thela. Po më bani përshtypje gjithë më amja, me organizume shumë bukur, me poezi të zjedhuna, me autorët më të mirë, do të është shqiptarë, dhe një mëmje që të emocionon. Ky ishte një multi rikthim. Ishte Justina, që është iniciatorja një shfaqje që them se i mungon skenës tonë në përgjithësi, me bukurin e fjales shqipe, e kapur që në mesjet, që nga burimi, nga budi, në kërë deri në ditë tona. Teatri poetik risolli në fokus rëndësinë që ka poezia me forcën e saj shprehëse dhe emocionin ndriçues që përcjell.